Interes I lartë është treguar nga ana juaj për kontratat e sipërmarrjes, të shitjes, të porosisë. Kam ftuar sot avokatin Bers Ado. Ana sjellës, domethënë përgjithsisht janë sipërmarrësit që targetojnë pronare. Nëse një pronar trualli do që ta zhvilloj truallin e vet, por nuk ka një dokument pronësie, ka një titull pronësie të paregjistruar në ASHK. Është një proces administrativ mbas edhe gjyqësor, për të cilën individët zakonisht nuk kanë as financat, as kapacitetet, as njohuritë që ta ndjekin personalisht. Në këshillën time për si për blerës të një apartamenti, që për ne të dy, për të gjithë mund të jetë investimi më I madh në jetë. Duhet këshillohemi me eksperta, si ekspert ligjor, si ekspert arkitekt. Pra çdo ndërtues qaset me po dush mund të largohesh se ja shes dikujt tjetër. Çfarë ndodh nëse ndërtuesi e kanë tejkaluar lejen e ndërtimit dhe ndërkohë pala porositë se futet në risk, se ka investuar në një kredi apo ka pritshmëri, si duhet veprojë në këto raste pala porositëse? Me përjashtim të vendosjeve të kamatave për rast vonese, nuk gjen një mbrojtje reale.